Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'ın efrandırayım, ate madrayım, peti indiyim ve faal ekakayım. Salavatı da selamet peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem yedirgayım. Anderson Breivik'i dhe Leyla Selati. Gjithë na jemi të informum pak a shumë për një ndodhi të keqet, të shëmtuar, një ndodhi në verice që ndodhi në Norvegji, ku një njëri me prapavi fetare, fundamentaliste, ekstremiste, terroriste, krishtere, bëni dy aksione. Një vendosi bombë dhe shpërthej në ndërtesin e qeverisë në Oslo, dhe tjetri ishte sulm me automatik një kamp veror për tritë e Partisë Socialiste të Norvegjisë, ku i vrau 77 dhe me vjetra tjerë i plagosi. Normalisht, fillimisht tentuan të mbulojnë këtë rast se është i çmendur si që kështë. Ai e demanton të vazhdimisht dhe thoshte, nuk është kjo çmenduri, por është plan i organizuar vite me radhë dhe me synim për të luftuar këtë parti që është liberale, karshi emigrantëve musliman të cilët janë duke u bo shumicë në këtë vendin tonë dhe unë e kam bo me prapavi dhe me paragjykim dhe paramendim këtë aksion dhe normalisht e bëj duke pas mbështetje në fen time. Tu ka shumë paradokse në këtë rast. E para, vendimi i gjyqit, pasi që u insistu nga anët i se është mentalisht i shëndosh dhe mjekët vlerësuan se është mentalisht i shëndosh, erdhi në javën e kaluar vendimi gjyqësor e dënuan këtë njeri për 77 vrasje me 21 vjet burg. Dhe çfarë burgu? Kur të shohim fotografitë e burgut, ajo është pallat, nuk është burg. Do 77, pjesnim për 21, i vjen 3 muaj burg për çdo viktim që ka vrarë ai. Mirë po ajo që është paradoks në media tonë e para, as kush për medjave shqiptare nuk tha se kjo është terrorizëm krishter. 77 njerëz janë vrarë me paramendim, me prapavi fetare, edhe ai po thotë se është kjo, do thotë veprim, unë jam, do thotë, kalorës i krishterizmit. As kush nuk thotë se është, do thotë, me prapavi fetare ose është terrorist krishter. E por, e dyta, as kush nuk e përmenë se në mesin e viktimeve ka pas edhe një vajzë kosovare, Leyla Selaci. Do thotë, ata kanë bosul me dhe ty, edhe ti si shqiptar. Mirë, për gjithë të gëlltitën, do thotë, edhe harohen ose lihen në hares, apo nuk spikaten, duke pas agenda të huja dhe duke mendu dhe më thonë se në këtë form do të harohen gjerat. Njerëzit sot lezojnë, shfletojnë, internetit të gjitha ti ofron dhe njerëzit mund të lezojnë të gjitha detalet e ndodhis edhe biografisë të ti dhe nuk mund t'i mshehish ti si media, bilevi nëse ti i fshehe këto gjera dhe nuk e ep emrin e duhur derse nuk je serioze dhe nuk je e sinqert dhe dal nga dal e hum brejtingun edhe hum do thot seriositetin në mesin e atyre që të përcjellin. Pra ky fenomen është për të analizu dhe se si sot manipulohet me mediat dhe si një veprimit do të gabuar të dikuj që s'ka lidhje me Kosovën do të bëhet një minutë heshtje për viktimat që s'është në shtetas i Kosovës, ndodhin në shtet jashtë Kosovës, kurse rastin tjetër kur kemi viktim nga Kosova prej një terroristit të fejes tjetër, ajo do të mbështjellet me një paketë shumë dëbut, shumë të letë dhe harohet dhe nuk i bëhet muhabeti, do thotë sakt kurse i bëhet muhabeti rasteve tjera, për me tregu edhe njëherë një diskriminim që i bëhet domethënë islamit dhe fesë islame dhe muslimanëve dhe një do thotë devijim profesional që bëhet nga gazetarët dhe normalisht një shtrembim i vërtetave që bëhet nga mediat fatkesisht. Allah na rujt prej këtyre rasteve, u dhash mendje dhe urtësi të gjithë njerëzve tonë dhe i kuptofshëm të vërtetë ashtu si janë dhe na ruaj nga e kota dhe ndjekja e tyre. Zotë është për lejtë, selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.